Për dallim nga vitet e kaluara, kur komunat si Malisheva, Rahoveci, Suhareka dhe Klina njeshin si zona endemike me rriqra, por dhe me sëmundje të etheve hemoragjike, këtë vit, Prishtina është ai që po prim për ka numri i madh i pickimeve të qytetarëve nga rriqrat. Pickimet nga rriqrat, sipas përvojës nga e kaluara, kanë përfunduar shpesh herë edhe me komplikime shëndetësore, të përcjella me ethe hemoragjike, krime Kongo, të cilat në disa raste edhe kanë përfunduar me vdekje. Ushtruesja e detyrës së drejtorit në klinikën infektive në QKOK, Lindita Ajoaza Iberisha, në një intervistë për gazetën Observer, tregoi se këtë vit, gjithsesh me rritjen e temperaturave në klinikën e infektives, 225 persona kanë kërkuar ndihmë nga pickimet e rriqrave, derisa tregoi se si është gjendja e atyre që janë të hospitalizuar. Në klinikën infektive, këtu tek ne në Prishtinë, për momentin i kemi 225 raste të cilët kanë kërkuar ndihmë mjekësore për shkak të pickimit të rrishnave. Prej tyre të spitalizuar, shumica kanë qenë nga komuna e Prishtinës, dominojnë rastet me 160, ndërsa të spitalizuar kanë qenë gjithsej 11 raste në klinikën tonë. Prej këtyre një rast është i konfirmuar si ethe hemoragjike krime Kongo. Rasti i cili është i konfirmuar si ethe hemoragjike krime Kongo është një fëmijë 10 vjeç, i cili për momentin është në gjendje stabile, gjendja ka qenë mjaft e rëndë dhe vazhdon të jetë e rëndë, mirë po është stabil, është domethënë fëmijë i cili mohon dhonat që ka pickim të rriqnës, mirë po ka qenë në vizitë në regionet endemike, kështu që është konfirmuar momentin që është arë teknik në klinik, brenda disa orëve është bërë edhe konfirmime dhe është fillu me terapi adekuate për edhe hemoragjike krime Kongo. Por, si mund të adin qytetarët si janë të prekur nga pickimi rriqrave gjithsesht, cilat janë simptomat e para të regon drejtoresha? Personat të cilët janë të prekur prej etheve hemoragjike krime Kongo, kanë në fillim në fazat e hershme simptome të cilat janë të përgjithshme. Jo diçka simptome specifike rreth kësaj smundje. Mundën me qenë me ethe, me temperaturë, me dhimbje të muskujve, disa raste edhe me vjellje, me heqje barku. Kështu që manifestimet klinike në fazat fillestare janë të ngjashme ose në fazën prehemoragjike, sikurse të çdo gjendje gripoze. Mirë po të gjithë të sëmurët, të cilët kanë të dhëna për pickim të rrishnës dhe ata të cilët vinë nga regionet endemike, pa ma parasysh kanë apo nuk kanë pickim të rrishnës, në qo se kanë manifestime klinike, me qenë se është mundja në sezonën, kër ne i presim rastet, duhet gjithsesi të konsultohen me mjekun, më të afër që e kanë, dhe në ato raste duhet punohet pasqyra klinike, pasqyra e gjakut dhe mjeku e vlerëson bazë manifestimeve klinike dhe analizave laboratorike, a ka dyshime apo jo dhe si pas nevojës uzohet në klinikën tonë. Ku në shumicën e rasteve, spitalizohen të sëmurët, punohet testi, i cili brenda ditës punohet, edhe mbandej e shojmë a ka nevojë për vazhdim të trajtimit, apo edhe mirë, po këto të gjitha bëhen pasi pacientit të spitalizohet në klinikë. Përveç Prishtinës, edhe këto komunat që njën si zona endemike po ballafaqohen me pickimin e rriqrave, por për të shpëtuar nga pickimi i rriqrave, ajo bën apel që qytetarët t'i marrin këto masa parandaluese. Rekomandohet që të gjithë të cilët dalin në përhapsira të hapura si përfaqet gjelbrume me qenë se tash, sidomos në regionet endemike, të vishen me rroba të gjata, do më thonë të pjesë, mos ketë pjesë të zbuluara, me qenë se tash është edhe vrulli i punës në për fusha dhe në për ara, pra ndaj edhe rekomandohet që të mos ketë pjesë të mbuluara, edhe si në pjesë të durve, ashtu edhe pjesë të këmbe. Kështu që edhe Instituti Kombëtar ka bërë disa rekomandime të cilat i ka bërë edhe në për gazetat të ndryshme, cilat janë hapat të cilat duhet të ndjekin të ata të cilat janë në për regjione endemike dhe të tjere të cilat kanë punë në për hapsira tjera të hapëra kështu në të gjelpruara.